Ditën e dielë në orën 13:30 minuta në stadiumi Gjorgj Kyçyku do të luhet ndeshja e ekipit të liçenorëve me Orikumin e Florës, një ndeshje kjo e cila ka si qëllim Kupën Republike, pas 3 muaj shkëputje për shkak të bojkotimit të kampionatit. Shpresa e trajnerit Ardian Abaza është që kjo ndeshje të kualifikohet në turin e Republikës. Ndeshja mes Pogradecit dhe ekipit të luftëtarit të Gjirokastrës është vendosur të realizohet ditën e shtunë në orën 14 ku liçenorët do të kishin përballë ekipin e Gjirokastrës, por kjo ndeshje është hyrë për ditën e mërkurë gjithnjë nëse ekipi i Gjirokastrës nuk do të ketë mungesa. Trajneri Ardian Abazaj për këtë ndeshje ka qenë i detyruar që të sjellë në skuadrën liçenore futbollist që vin nga ekipi i akademisë që kanë luajtur një sezon më parë jo si futbollist titular.